A gjatë të përgjigjen për fundim të ore. Valla. Po tjetë. Po tjetë. A je Kosovës? Po po. Së po pojtë Shqip? Që është bësë po të në Shqip? Ku jetë ndë allo? Shuk jam në? Alp. Ha? Alp. Alp be ki jam në në spodena? Që është marë në këpëtë Shqipën? Sa vjetë i ki? 16. Pa, bëm kështo allo. A ke linë në i rritë në të zaran? Edhe nuk e të Shqipën. Morë rëtë ku. Vetëm të qëllë e... Ja, ja, morë rëtë ku. Morë rëtë ku. Shqip. Shqip, dush me ditë se ke linë në i rritë qëtë. Hajde.